Personalisht, kështu si bëni dhe konferencat me ne. Në këtë takim do të jetë pranishëm, do jenë të pranishëm antarja kryesisë Partisë Demokratike, zëdhënësja kësaj partie, zonja Floriana Garo, dhe do të jetë i pranishëm drejtori i drejtorisë komunikimit, zoti Alfred Lela, dhe unë do u drejtohem nga zyra ime, do i përshëndes. Zonja Topalli është një udhtim tjetër të parashikuar për para, kështu që ajo do vazhdoj agendën e vetë, edhe ajo shumë agendë e rëndësishme në përpjekjen tonë për të mobilizuar sa më shumë diasporën për mbështetjen e Partisë Demokratike në votime, në zgjedhje të ardhshme. Nëse mund të vendem një shtesë të vogël, do të jetë edhe kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, zoti Besar Xhaferi, në këtë takim. Faleminderit Floriana, po. Do të jetë dhe zoti Besar Xhaferi, kryetari i Forumit Rinor. Por takimet do tërësi do ketë një organizim për takimet, sepse një njeri nuk i përballon dot çfarë do që të bëj. Ndaj edhe ne do, për ne është një rëndësi e veçantë, takimet me diasporën janë shumë të rëndësishme. Faleminderit zoti Berisha, këto ishin pyetjet. Doni ta përmbyllni me diçka të fundit? Doja ta përmbyllja me, duke u ndalur dhe në dy momente tjera, në momentin në të cilin, ose për të cilin shqiptarët duhet ta kenë të informohen, se nga buxheti i tyre, biznesmeni italian Beketi arriti të marrë në bazuar në vendimin e gjykatës nërkombëtare 120 milion euro. Krim i shëmtuar direkti Edi Rams dhe Erjon Velis. Të dashur qytetarë dhe qytetare, 120 milion euro përbëjnë 4 fishin e shumës parashikuar për indeksimin e pensioneve këtë vit, apo përbëjnë 8 fishin e shumës parashikuar për indeksimin e pensioneve vitin e ardhshëm. Me këtë shumë, pensionet do mund të rriteshin, jo të indeksoheshin, po do mund të rriteshin parafërsisht 15-16%. Dhe kjo shumë që i merret buxhetit të shtetit Shqipërisë është kryekëput krim i Edi Rams, i cili një lloj si biri i tjatit, xhelat i fjalës lirë, i vuri drynin te televizionit Agon Channel sepse nuk sillej si Top Channel, apo 3 televizionet tjera shtetërore. Por sepse zbaton të regulat e informimit të qytetarëve shqiptarë, në një akt urrejtje ndaj fjalës së lirë, bashkë me Erjon Velin, mbyllën televizionin
dhe i bën të mundur biznismenit të rikuperojnë gjykatë ndërkombëtare dëmin që i krijuan. Por atë dëm nuk e paguan me sarajet e surrelit Edi Rama. Nuk e paguan me 8300 metra u bord të këtyre sarajeve. Nuk e paguan si që thot ose beja as me 200 milion euro të fshehura që në vitin 2014 në bankat offshore. Nuk e paguan as Erjon Veliaj. Me pasuritë e krijuara për vetë vllajt bashkëshorten e me radhë. E paguajnë të varfrit të Shqipërisë. E paguajnë qytetarët shqiptar. Dhe ky është një ndëshkim 100% i pamerituar. Garantoj qytetarët se një proces gjyqësor do hapet për këtë çështje, të cilën mercenar Dumani thotë s'mund ta gjykojmë. Dhe sarajet e surrelit, kopshti i tyre dhe çdo pronë këtyre hajdutëve do konfiskohet për të kompensuar sa do pak këtë humbje të madhe të buxhetit shqiptarëve. Së dyti, me vendosjen e përfaqësuesve të mafjes të të gjithë në të gjithë drejtoritë e qarqeve, vrasjet tritoli janë bërë rregull i përnatshëm. Unë dënoj vrasjen e biznesmenit Reçi. Ish punoj si përgjeshëm oficeri përgjeshëm i shërbimit informativ, për të cilin nuk figuron asnjë lloj implikimi, asnjë lloj problematike. Një vrasje mafioze nga e shtetit mafioz. Dhe që si çdo vrasje tjetër, mbetet pa autor dhe pa u zbuluar. Ju falenderoj shumë për interesin që treguat. Faleminderit. Faleminderit, shihemi në konferencën e radhës.